VMRO të përmene sot i shpalosë emrat e ministrave të saj. Komiteti Ekzekutiv dhe ai qendror i VMRO-së duhet të përcaktojnë kandidatët për ministra nga koalicioni Maqedonia Juaj e udhëhequr nga partia e mandatarit Christian Miskoski. Këtë e ka bërë të ditur 4 ditë më parë, ndërsa ka sqaruar se të martën më 18 qershor në kuvendet të dorëzohet lista zyrtare kandidatëve për anëtar të qeverisë së re. Në qeveri do të marrin pjesë përfaqësues të koalicionit Maqedonia Juaj, Vlen dhe nga partia Znam. Mandatari Miskoski në një deklarat ditë më parë ka konfirmuar se opozit do të jetë koalicioni Fronti Evropian i udhëhequr nga BDI, koalicioni Ardhmëria Evropiane i udhëhequr nga LSDM dhe Partia e Majta. Edhe pse në opinion tashmë po përmenden emra konkret për portofolet të caktuara, propozime zyrtare për ministra janë bërë të ditur për momentin nga Besa, Znam dhe Alternativa, të cilat janë përcaktuar nga organet e tyre partijake. Lëviza Besa Bilal Kasamit, e cila është pjesë e koalicionit Vlen, vendosi në mbledhjen e sejtës që të propozoi Fatmir Limanin, ministri i politikës sociale, demografisë dhe rinis, Besar Durmishin për ministrën e ekonomisë. Alternativa ka zgjedhur Orhan Mortezanin për ministrën e çështjeve evropiane, Luzim Aliun për zëvendës ministre të arsimit dhe shkencës dhe Safia Sadiki Shaini për zëvendës ministre për sistemin politik dhe marrëdhëniet me komunitetet. Nga partnerët e tjerë në koalicionin Vlen, sipas deklaratave në media, pritet që kreu Lëvizjes Demokratike Izet Mexhiti do të jetë zëvendës kryeministri i parë dhe ministri i ekologjisë, ndërsa Arben Taravari do të jetë ministri i shëndetësisë. Ndërkaq, Lëvizja Znam të premten përcaktoi kandidatet e saj me të cilët do të marrë pjesë në qeveri. Igor Filkov është kandidat i tyre për ministrën e drejtësisë, ndërsa Goran Minçev, kandidat për ministrën e administratës publike.